Ndotja në vend ka arritur në nivele alarmante, ndërsa parqet dhe lulishtet po prishen çdo ditë. Është ky shqetësimi ngritur nga Partia Demokratike, e cila ka mbledhur në një tryezë ekspertët e mjedisit. Për sekretarin e mjedisit të kësaj partie, Jamarbër Balltezi, mushkëritë e Tiranës janë në rrezik pas projekteve të shpallura nga bashkia për ndërtimin e parkingut nën toksor në parkun Rinia apo edhe ndërtimin pranë liçenit artificial. Pas lulishtave të zhdukura për pallatin e Fidelit apo përball ish ndërtesës PD-s apo pranë ish ekspozitës Shqipëria Sot apo pranë stadiumit Qemal Stafa dhe Sheratonit, tani më syri është vënë parkut Rinia për të bërë parkim. Mushkëritë e Tiranës janë rrezik dhe vetë parku i madh i liçenit nga të dy anët e korpusit është në rrezik. Për këto dy projekte në Tiranë, emër të Partisë Demokratike, Balltezi ka propozuar referendum lokal. Referendum lokal të qytetarëve të Njësisë Bashkiake numër 2 për të lejuar apo jo ndërtime në dy anët e korpusit universitetit. Dhe referendum lokal të qytetarëve të Njësisë Bashkiake numër 10 për të lejuar apo jo ndërtimin e parkingut në parkun Rinia. Ne jemi të gatshëm të organizojmë vetë mbledhjen e firmave në rast se është e nevojshme ose të mbështesim shoqërinë civile për çështjet që kanë të bëjnë me mushkëritë tona dhe të fëmijëve tanë. Pa kënaqësi për këto projekte nga ana e Bashkisë së Tiranës ka shprehur edhe ambientalisti Sazan Guri, i cili i ka dhënë opozitës mbështetjen dhe bashkëpunimin për mos lejimin e këtyre ndërtimeve. Bim kë projekti janë toksor, është të mëshme, 11 metalurgjit, si mund të flem gjumrëve. Këta për 2 vjet i është numëruar countdowni qeverisë. Po mirë qeverisë që ka 2 vjet e gjysë. Po po i numërohet bashkisë për 6 muaj. Countdowni është të mëshme që për 6 muaj të bëj gabime. Ndërkohë që ekspertët e tjerë mjedisor kanë propozuar që planifikimi i territorit bëhet nga Ministria e Mjedisit. Planifikimi i territorit në Shqipëri duhet të bëhet nga Ministria e Mjedisit. Sepse ne jemi në pikën kur të territori është kafshuar, toka e bukës është degraduar, dhe forma më e fort e degradimit të tokës nuk është erozioni, por është ndërtimi. Në fokus të tryezës së organizuar nga Partia Demokratike ka qenë edhe turizmi, ku për të nxitur zhvillimin e sektorit është kërkuar ulja e taksave që sipas tyre janë më të larta në rajon.